po futen njerëz me rrekorde dhe kriminale, të cilët dhe po fshihen dhe gjurmët elementëve kriminale, domethënë për është një farë amnestimi i krimit dhe është në një moment shumë delikat që është dhe hapja dosjeve, sepse ata do të përdornin, do të shantazhonin njerëzit me dosje. Pra një hap shumë i mirë dhe unë dua ta falenderoj domethënë marrveshjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Partisë Socialiste për hapjen e dosjeve të çdo qytetari. Ka ik koha e dhunës dhe ka ik koha e shantazheve, sepse e intrigave, e blofeve, sepse shantazhet më ikin me dosjet. Pra janë pse janë përdorur për shantazh mendon? Dosjet deri më fort? Absolutisht, merrin njerëzit që kanë mbajtur pushtet kur tu hapen dosjet në vite dhe do të shikosh pastaj, a janë shantazhuar dhe a janë mbajt pastaj ata si. Kush kishte këto dosje? Kush shantazhoi? Pushteti ka shantazhuar. Dhe sot kemi situatë të tillë, domethënë të krahasueme me vitet 1970 kur vra kryeministri Aldo Moro apo vitet 1980 kur vra Indira Gandhi, pra jemi Shqipëria sot është si kohën e Italisë apo të ndis para 50 vitesh. Tashi do vritej Xhavit Haliti. Një personazh i luftës në Kosovë, kryetari i parlamentit. Nga kush? Këta thon nga një shqiptar nga Shkodra, se s'po duhet përmend emra. Po, se. Po nga Shkodra. Do vritej Ismet Haxha. Po. Nga Mitrovica e Veriut, një personazh i njohur i luftës, i kryetar komandant i UÇK-s në Mitrovicë, i cili ka kontribuar të jashtëzakonshëm për çlirimin e pengjeve në atë kohë, sepse pasi i merrnin popullsinë civile në Kosovë, i përcjellin për Mitrovicë. Dhe në shumë aksione është ka çliruar pengjet dhe ka shpëtuar jetë njerëzore. Pra një personazh kyç në Mitrovicën e Veriut. Do vritet Albin Kurti. Për çfarë? Kush do ta vrasin? Do ta vrasin disa shqiptar, do t'i vrasin disa shqiptar tjerë. Tani do ta rrisnin Lulzim Bashën. Shqiptar nga Gustivari, një shqiptar nga Ferizaj e një shqiptar nga Prishtina. Për çfarë? Pra, kush është mendja organizatore për vrasjen e personazheve të politikës? Po pra, kjo është e gjitha, se duket sikur shqiptarët janë vënë në këtë rast përballë shqiptarëve. Po pra, shqiptarët janë vënë përballë shqiptarëve. Një malësor i malësirë Veriut, një katolik, do vrasë disa musliman në Kosovë dhe disa musliman të tjerë, mujahedin apo xhihadista, do vrasin Lulzim Bashën. Kjo është shumë e tmerrshme dhe shumë e dhimbshme, domethënë. Prandaj me të drejtë prokuroria ka kërkuar që jo të gjitha emailet të publikohen sepse ngjallin panik të shqiptarë.